Ambasadori i Shëbas në Serbi, Christopher Hill, ka thënë se ndalimi i përdorimit të dinarit në Kosovë është problem i madh i aktualitetit. Ajë në një intervjiz për Euronews ka thënë se kjo që është e nevojshme që të zgjidhet. Se pas ti që e dinarit është më e fresta dhe ndështë më e vështira për të zgjidhur. Me gjitha të, Amerikani ta se që fundamentale që duhet të zgjidhet edhe për cilin është pajtuar në të kaluarën, � se me themelimin e asociacionit do të zgjidheshin edhe probleme tjera përveç dinarit si aj i strukturave paralele. Hëllë foli edhe për vizitën e Gabriel Eskobar në Kosovë. Si pasi, Eskobar në Kosovë përqoj porësit e repta dhe të qarta tek lidershipi Kosovës.